Po ti me kë jeton? Unë vetëm me burrin, me çunin, edhe djalin. Mhm. Nusja ka ik. Ku ka shkuar? Po ka ik, ka marrë burrë tjetër. Ua! Ha, doli ligji. Sali Berisha, Edi Rama, dolën. Uh mhm. -huh. Jo, Rama... E morën, e morën ligjin. Rama me Berishën nuk tha që lini burrat e ikni me tjetër. Po ashtu, ashtu paska dalë ligji. Ua, po fëmijën e ka lënë këtu? Qe fëmijë? Shikoje pëllumbin anës. Edhe kujdesesh ti? Po unë e rrit. Sa po bën që është larguar? N'gusht ka ik. 13 gusht, 14. Pa ju tha gjë që iku? Ne e ka po mat. Telefonat janë, i kanë prish tani. Rinia i ka prish telefonat. Dy vjet martesë, unë me vllaun tim s'kam kalu. Aq mirë që kam kalu. Pastaj, Kam ardhur në zonën e Gollobordës, momentalisht ndodhem në lagjen Guri të fshatit Ostren. Ajo që dua të them është se këto lagjet nuk janë afër afër siç quhen lagjet realisht, por është përtej malit. U përqendrova këtu për të marrë, këtu janë rreth 10 shtëpi, nuk e di sa banorë kanë mbetur, një zotëri që unë kam takuar, më sqaroi se kanë mbetur vetëm 3-4 të moshuar. Është tipik një fshat shqiptar. Asnjë lloj investimi, Asnjë gjë, një dritë jeshile se mund të bëhej diçka, nuk ka shans. Ndërkohë që e kam thënë që qoftë edhe edhe një i moshuar që mund të jetojë aty, unë do e marr, sepse më tërheqin këto fshatra që janë shumë larg, që nuk kanë asnjë infrastrukturë, por që ka shumë për të folur, sepse kur këto zona lihen në harresë, ka dhe shumë problema. Tani qen edhe pula po shoh unë, po hajde ngjitemi lart. Banori i parë që po takojmë në lagjen Guri. Mirëmëngjes, si je? Hajdeni, hajdeni ke shtëpia. Nga faleminderit. Si je? Me shëndet? Jeni lodh, jeni mërzit? Po, si je? Kemi zemër. Mirë. Si je? Me shëndet, mirë. Mirë, faleminderit. Ju mërzit? Jo, ju? Mirë një. Si ecën jeta? Si e ke emrin? Lediona. Lediona, bravo ti. Besoj që e ndjek emrin. Jo, të njoha në zërin. Zërin, zërin, po, edhe fytyrën ta. Ah, okay, se ka që s'më njohin. Mirë, faleminderit. Mirë se ju gjeta një herë. Si jeni ju? Mirë një. A mërziteni këtu? Vallë, pse të mërzitemi? Bukë kemi. Mhm. Ujë kemi, për çfarë të mërzitemi? Dashuri keni? Dashuri va. Po se qa adil. Keni, a? O, sa mirë. Dika. U nisa për në zonën e Gollobordës, nëse nuk gabohem, edhe qëndresa e parë është këtu. Takova një zotri aty poshtë dhe më tha, E ke shumë të vështirë të takosh njerëz, tha, sepse 3-4 të moshuar janë. I thashë edhe ata, do shkoj t'i takoj për t'i pyetur se si jetohet këtu. Jo tani. Më fal, këtu quhet Lagja Guri, ë? Lagja Guri. Okej. Bravo, kështu. Këtu mirë është jeta, vetëm të kesh spitalin, të kesh shkollën, të jetë e afër, të janë furgonat. I keni këto? Njerë u zura, unë u kapa njerë me një, nga isha nga Peshkopia, apo nga, nga Bulqiza nuk i njoh unë, Lediona, por unë thash, sot pavarësisht se s'kam fëmijë, thash. Po. Nesër do rritet fëmija e djalit. E thash, si është puna, se gjynah se kalamajt prej këtu, deri në Ostren mban... 3 kilometra. Jo, Unë kam njerë... Ostreni është ande, a? Për kalamajt shkon edhe një orë. Një orë. Po, prej këtu deri shkojsh... Jo, më shumë, besoj. Se unë me makinë dhe u desh. A, bravo. Po vajtje ardhje? Po lene ma mos e pyt ma vajtje Po në dimër? Lene mos e pyt, thash. Sidomos për fëmijët, se gjynah është. Sa fëmijë janë këtu? Ka 25, po, 24, 25, mirë. Po s'i kam numru, po ka, ka. Këtu nuk ka shkollë. Fshati Zaborgjës, Zaborgjë. Ka një mhm. fshat më tutje. Po. Do me ardhë me ty. Shkoj. Të më shoqërosh atje. Po, po ka njerëz atje? Ka, po i ka. Ashtu, a? Do të lëgjër një po. plak, po t'jetë ajo plaka, di shqip. Mirë, e mbarojmë këtu ne dhe do shkojmë bashkë atje. E shohim do na shoqëroj. Tani, shkollë nuk ka. Shkollë larg është. Larg. Ka, në Ostren, po, po. Po flasim këtu, po. jo. Vetëm për furgoni, se gjynah për kalamajt. Nuk ka furgon që t'i çoj? Tani erdhi. Erdhën se u ngritëm krejt lagje. E ngritët si problem. Po, se... Shyqyr po, se që të ka zgjidh. Pavarësisht se unë kam fuqi do e pagoj furgonin, po. për kalamajt. Po. Për tjerët nuk kanë bukë, bre. Nuk, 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 nuk ja din adhin se robit se a ka a s'ka e shkret. Uh, Shkon në Greqi tre mujorshe, ça do bësh me tre mujorshe? Vetëm të lutem mos mi nxirr. Të, tani unë jam e drejtë, të gjitha i nxjerrim. Wow! të gjitha. Të gjitha. Mirë nuk do t'i nxjerrim të gjitha. Shkërtu e ti e dy la shpirt vajtë. Qendër shëndetësore ka këtu? Ka në Ostren. Këtu? Jo, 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 jo. jo. Këtu s'ka asgjë. Jo, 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 jo. Më fal, po çfarë? Neve, neve domethënë na kap fshati Ostrenit. E di se quheni lagje e Ostrenit, ah. po ma kap pak ku është Ostreni, a kupton? Imagjino, me me kamerë, me zoom edhe prap lodhesh duke e parë sa larg është. Domethënë, këtu s'keni asgjë. Po. Me çfarë ju mban këtu ju? Me tre mujorsh në Greqi. Çfarë do më? Jo, çfarë ju bën që të rrini këtu e mos largoheni? A çfarë të bëjmë? Vendi i lindjes edhe detyrimi do rrish. Pikri. Dhe lindjen e kemi këtu ne, edhe në lindje. Mani, mani, mani. Lefta, lefta. Lefta. Të po, kam lisola. Bullgarisht si thonë lefta? Kështu para. Pari. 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 Tani më shpjego diçka. Ju uh, nuk mund ta quaj minoritet, por ju flisni uh, bullgarisht? Po. E keni gjuhë të dytë. Po. Okej, me jo, njëri Bullgarisht e kemi parë neve. Të parën po, pastaj po, po. shqipen keni të dytën. Fillimi kur fillon kur rritet fëmija me gjuhën tonë bullgarisht. Uh -huh. Maqedonës, bullgarisht Po. maqedonës na kap. Minoritet pra atëherë. Po, bravo. Minoritet, Kurse okej. shqipen e mësojmë në shkollë. Sa të filloj fëmija 6 vjeç shkollë, atëherë e ne e ka vështirë, derisa të mëson e ka vështirë shumë. Po me njëri tjetrin si flisni? Po jemi mësu kështu në shkollë. Ose do takojmë me ty e ne... Jo, me njëri tjetrin në shtëpi flisni bullgarisht? Po, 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 bullgarisht. E kuptoj. Po, po, si jemi nga Bullgaria, po na kap. E kuptoj. Gjuhën këtu. Po njerëzit këtu si janë? Njerëzit i kemi, sidomos unë me komshit jam knaq. Ja, jo nusja që po rri atje, pse s'vjen këtu? Ku është? Hajde! Ja, ku është? O zemër, hajde! Hajde që ti reqe në nështë, hajde! Hajde. Ha, ça tha? Prit një se kam plakën, ka plakën së Si dhe dhe plakën? Hajde, të me kë ta jeton? qysh, ta shikosh edhe plakën. Hajde. E, po ti me kë jeton? Unë vetëm me burrin, me çunin, edhe djalin. Mhm. Nusja ka ik. Ku ka shkuar? Po ka ik, ka marrë burrë tjetër. Ua! Ha, doli ligji. Sali Berisha, Edi Rama, dolën. Uh -huh. Jo, Rama... E morën, e morën ligjin. Rama me Berishën nuk tha që lini burrat e ikni me tjetër. Po ashtu, ashtu paska dalë ligji. Ua, po fëmijën e ka lënë këtu? Qe, fëmijën? Shikoje pëllumbin anës. Edhe kujdesesh ti? Po unë e rrit. Sa po bën që është larguar? N'gusht ka ikë, 13 gusht, 14. Pa ju tha gjë që iku? Ne e kapëm atë. E kape duke tradhtuar? Po, po. Ku? E ke kap ti? E ka kap djali vetë. Vet Ku e kapi? E ka kap këtu në shpi. Kishim një sebep dasëm, një gocë është nga lagja jonë, Çunxhaj e ka Rifat atë gocën, gocë Çunxhaj e ka. E ne më tha, Rifati më tha, Oj nuse ça do bëjmë, të shkojmë tani në Enka, po jo. Unë i thash nuses, o nuse bëhu gati o zemër, se unë i kam dash nuset, jo vetëm nusja ime, mm -hmm. edhe nuset e lagjes, i kam dash sikur të janë bijat e mia. Mm -hmm. Pyt njerë nga lagja se ça do thotë lagja. Nuk e qenë ajo vjehrra e mërzitshme jo, jo. Unë çfarë do do më thënë, bënte do një gjë gabim, ose do djegte, ose do derdhte, ose nuk përshtatet gjella ose buka, unë i, i, i thesha nuse, o zemër, o shpirt, mbuloje kopilin, se erdhi baba, më shikon baba, për vjehrrin. Po. Erdhi baba se... Edhe si e gjetët? E kapi vetë djali. E kapi në shpi këtu? Po, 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 po. E kapi vetë, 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 vetë. Me kë e kapi? Tu fol. Në telefon? Në. Telefonat janë, i kanë prish tani. Rinia i ka prish telefonat. Kishte po. një ligj për gratë, nanën t'ja qishte. Gjithë, edhe unë t'jam, edhe unë t'jam, nuk kam gajle sa do më nxjerrë në televizor, e di, sa të pash në ftyrë, lene zërin vetëm sa të pash, edhe para 3-4 muaj i thash Rifati, ishalla të vjen ajo Lediona, unë dhe puth, Kë nuk duhet. Qafsh aty. Edhe e pranoi ajo kur e kapi? S'ka ma çfarë do e pranonte. E mori në telefon, më tha, djali, mami, ajde ke shpia, se kam një problem, ne erdhëm ne me Rifatin, edhe kisha edhe gocën, kishte ardhur nga, e kam martu në Fushë-Krujë. E ne erdhëm ke shpia, i thash, çfarë është kështu, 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 a di me lexu mam, po. E, kaq i thash, a ke vendos dorë i thash? Jo. Ajtë për po mama, i thash. Djalit i thash, po. djalit tim, po. se s'du, në, pastaj po. dëshetisish në për... Po nuse, s'i the gjë? Jo, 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 s'i thash, kurgjë. E ne vetëm m'japi si djalin, thash, rrugën nëse ja, e, ja nis, me thënë. Rrugën e ja nis. Më thënë, leshoja rrugën. Po, po tani është martuar ajo? Po, u martua ajo. Me atë që fliste? Po, po, iku me atë. Atë ditë e çoi djali e mori nana e vet edhe vllaut të vet, i tha hajde një pak se kam një fjalë me thanë. Erdhi vllau, E ne i tha kështu, kështu. Tradhtia është shumë e rëndë. A din me lexu i tha djali vllaut vet? Po. Kjo është motra jote. Kaq. Kjo është motra jote. Ne. Deri sot ishte ten... imja, që sot e tutje nuk është imja. A ka tentuar që të bashkohet me djalin? Ajo njëherë s'ka marrë njëherë në telefon. Hmm. Tani ato pse nuk po vijnë? Ave tha se do shkojmë atje, hajde sipër, më tha. Hajde. Mirë. Pra, hajde, hajde shkojmë lart të takojmë. Sipër apo këtu ke kjo plaka? Po me burrin po si Po s'të dhash as as bombon edhe fresh o shpirt. Vetëm djali të rri aty që mos e kap kamera, apo. S'ka gale. Le ta kapë. Po jo se nuk duam që ta kapi. Dëgjo. Nuk rrin pa mua ai. Me burrin si i ke marrëdhëniet? Me burrin Lediana dhe them drejtën. Hmm. Kur kam ardhë dy vjet martes, unë me vllaun tim s'kam kalu. Aq mirë që kam kalu. Pastaj, nga dy vjet martes, knej, si jetë qeni. Pse? Po ku e di se ashtu i dha perulla. Tani, ka, sa ka ik nusja, unë jam kështu. Në pëmë të dorës më mban tani. Mirë, çfarë të bë, çfarë do të thotë në pëmë të dorës? Tani, tani më mban, më don më shumë tani. Pse nusja e kishte faj? A ku e di unë? A më ça i keni këto muhabete tani? Aj në, aj qëtë. Aj të ta. E lezetshme shumë që ke si e ke emrin, se qenë ke e pa parë. Unë, Lodiana, nuk di pak shqipën. Jo, shqipen e di shumë mirë ti. Jo, jo, s'e di aq shumë, jo. Ti tani po më tregon mua, po më thua që që kur iku nusja ti je rahat. Çfarë vujtje kam patur? Po çfarë? Unë s'e kam lanë Rifatin. Çfarë vuajtje ke pas? Kam patur vujtje shumë, Ledi. A ka qenë xheloz? Jo. Xhelozia s'ka patur. A ka pasur dorë? Po, dorë po. Dorë, po. Kjo është ajo që në përgjithësi femra shqiptare e ka Unë s'e lash, gjithë atë vujtje kam patur, kam flejtur, kam qenë shtatzane në mujin tim për lindje, kur kam qenë shtatzane për gocën, kam nejtur tre javë, si thënë, bunkerën e të më... Bunker, po. Kam nejt tre javë kam jetu aty, po e nëse e linda gocën në bunker, se kam lind gocën në bunker, për tre ditë. Kisha nejt edhe tre ditë e kisha lindë po në bunker. Po pse rrije në bunker? Edhe prapë se, s'desha me shkujt me, me shkatru familjen. S'desha me lanë djalin pa mamë. Se nuk, po pse rrije në bunker? Nuk disha unë me grejt kamin me shku ke njerëz të mi edhe do martohesha. Më fal, pse rrije në bunker? A ça të bëj, ashtu e kisha vjehrrën, e egër ishte vjehrra. Ua. Ishte e egër vjehrra. Edhe të, të nxirrte nga shtëpia? Po, po, ashtu i shkonte mendja, hajt. Më lutë pas rahmet vllau se ka vde, më ka vdek një vja, një vlla 40 vjeç, 41 vjeç më ka vdek. Më thoshte, oj, oj, motër, o zemër. Leni, hajde. Unë kam dy goca, me ty tre. Jo, thash. Ua, sa e tmerrshme. Erdhi interneti. Erdha ma me shkëputje, majka. Hmm. E ne, Lediana ashtu, zemër. Jo, më, hmm. nuk u ndjeva mirë që te edhe vjehrra edhe bashkëshorti ushtronte dhunë. Tani, tani, më don, dopjo, shumë. Është bërë pishman ato që të ka bërë? S'ka shans. E ke marrë me dashuri? Po me dashuri. Si e ke njohur? Jo, ma, kështu për fesë jemi fejuar me, po. me shkesë, si thoni juve, po, me po, shkesë. Po. Por kështu për martesë, me rëmbesë. Me rëmbesë, të ka rrëmbyer? Po, po. Si të rrëmbeu, ma trego pak. A ça, ça do të tregoj? Ma trego. S'kishte kushte to, Lediana. S'kam takat që të martohem me, me lodra. Jo, jo, dakord, po të erdhi të mori, të rrëmbeu, të mori në shpi, si, ma trego Jo, jo, në shpi, në shpi. Kemi bë fjalë kështu e në shpi. Ha, Qa po tani ziheni? Jo, tani jo, u thash unë. Ka që në gusht, tani një vit. Sillet mirë? Pse, pse të qajmë se gjynah, se do më vret zoti? Jo, jo, nuk do të ankohesh. Moj, ku janë këto zonja se na e morën shpirtin? Hajde, që erdhëm, erdhëm. Këtu qenka lagja e grave. Gratë janë pa para këtu. Po, vezë më hajde. Burrat nuk flasin, se janë gratë para burrave. Edhe, edhe burrat flasin, më Ku flasin, më flasin, nuk, flasin. Ku, ku s'ka po burra? Po tani shkan nëpër gurbet e bre tremujorëshe. Tu është, thash, oh, po, kishte ujë këtu, ujë nuk ka këtu. Kush? është nga kjo shpi, hajde. A, nuk ka ujë? Nuk ka ujë. Kishte ujë. Ujë të pishëm nuk ka? Edhe të kishte spitali. Po si ja bëni për ujin? Ku e mbushni? A be tani ka, po në verë shkurtoj ato Ledina. Po në verë është nevoja më e po madhe. Në verë, në verë me çelës. Me orar, e? A. Po je ke shpi do mbushësh, po s'je ke shpi do rrish pa, pa ujë. E, kuptoj. E ne ça të bëjmë, Ledina? Si si rri si bosa atje? Ajde, shpirt, ajde, ajde do zborish, ajde. Ajde te ima majkule, ti si kavele e shaka gjithë. Lediona këtu është out fare, s'po kupton të bëhet. Ajde te prashta suslje ka si s'pashela. Ne, si srama tani. Vje Valeria tani se. Hajde, hajde, nema i stram, nema i stram. Si je? Mirë, ti si je. Po pse nuk do të flasësh? Ka turp, ka turp, prandaj. Turp? e? Po. Ku ka turp sot, Po, moj? Ti shko sa e mi qenka. Janë turp kam. Ja, si janë. Si je? Ky është burri. Hajde o burr fol ti se mbetën vetëm gratë duke folur. E paska gruan shumë të turpshme. Si jeni një? Mirë se ju Nema i gjeta. stram. Ku na më dane fashtë tani, Mësova kamera pak edhe nga zonja që uji i pijshëm këtu është problem. Rrugë s'kemi hiç, më? Ja, rrugët A s'janë bo. shkollë, Shikoj, a rrugët qendër s'janë bo. shëndetësore? Lagje e braktisur. Po si ja bëni ju këtu kur sëmureni? Sëmureni kur gjë. A, po e ke lekun, do... Peshkopi. Po. Po është larg. Larg. E, e në ambulancë është nostrën. Ambulanca. Pagoj. Thot tjetri. Po nuk vjen infermier këtu? S'ka kur gjë këtu. Tani, tani do them tani, Ha mo thuaje, thuaje. Thuaje, thuaje. a të them une? Thuaje, thuaje. Lesh të curit ka këtu, infermieri. A di se çfarë është lesh të curit? Jo. Rritë në pak dhe më thosh, ti e Ka di. të drejtë? Po, ka të drejtë. Unë, ndoshta se thash, unë s'kam fuqi që ta pagoj. Urgjencë. Në gur, këtu. Qa do provoj? Sa veta keni mbetur këtu? Jo, 15 familje. Mhm. 15 shtëpia. Edhe Zaborja që ajo më thënë. Atje Zaborja. Po. Më thënë. Po, të bëjmë. Ka po, Sa e vështirë është të jetosh në këto kushte? Ana më kesën çunë në po të punë dhe zamrzna më student. Ma shumë se shpirti. Që të largoheni nuk keni mundësi. Jo, don lek Ledina. E kuptoj. Don lek dhe zemë. Po mirë, a vjen dikush dhe t'ju pyes të thotë që ore, çfarë halle keni? Asnjë. Asnjë s'ka. A di se kur do vjen? Kryetaren e votuam, kryetari as na ka Kur do afrojmë votat atëherë do vjen. Motra jonë. Edhe kur vin ça bëjnë ama, si e bëjnë? Festimja. Ti. Festimja. Po, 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 si të fërkojnë kështu, a? Mm. Po mos u gënjeni më pra. Festimja. O, ne edhe të gënjem edhe mos gënjem. Unë votoj për Partinë Socialiste. Çfarë gënjeni? Aha, tani po Partia Socialiste apo Demokratike kujt do të zemra ty jepja? Unë po jep. Të të bëj këto që të që japin, dash mos japin, unë për atë. E po prandaj s'ua bëjnë ju. Për ça? Prandaj s'ua bëjnë këto. Prandaj s'na bëjnë asgjë. Ti i merr më qafe edhe këta tjerët këtu. Që e lirke? Unë them të drejtën. Kështu është. Për çfarë arsye tani? Jetë vështirë. A di përse? Sepse ti thua që unë atë do votoj, ndërsa këta thonë po pse ta votoj kur këta nuk më bëjnë këto që më duan. A çfarë bëjmë tani? Mos e jep votën. Kur vin ata thua. Po thosh ti mos e jep edhe unë nuk e jo, jep. Jo, jo, nuk ta them unë. Po jo, po e di unë që edhe po tash unë ti e jep se ti ti qenke e çmendur për parti, pse për Partinë Socialiste për Ramën apo për kë? A ti di ule dhe rifate ti. Si je ti një herë? Po pse ke turp të flasësh? Ashtu jam unë. Ashtu ë? Socialiste. Kjo me diabet, me tension, që e kuptoj unë. Unë jam socialiste pur. Nuk më intereson partia, më intereson që kjo është e sëmurë dhe nuk ka këtu mjek apo i Ska, nuk vjen. Kjo më intereson. A ke lek? Do shpëtosh. Po po s'ke pra, lek. Po pasaj Parti Socialiste thuaj kur të po vjen. Po gjithë edhe demokracia ma ashtu janë. Kush do pra si po njëna në tjetrën një do janë. Do jam me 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 Më fal, se është kaq ftohtë këtu. Sa po. gradë mund të jetë këtu? Minus 3. Minus 3. Hajde atje po, po, ka diell më mirë atje çka. Hajde atje. Ne diell jemi vet. Tani gratë këtu më mirë mbajnë gratë ju apo ju i mbani gratë? Ne i mbajmë, që më që më mbajnë gratë. Si u mbajnë këto, a? Jo. Pse? Ku punojnë këto? Ne dalim O ti zotri, nuk është vetëm me lek, të të mbajnë edhe mirë me përqafime me kështu. Shtirë të në mbajnë ato që të bëjnë. Pensionin e ke ti më të lartë apo zonja? Jo, njësoj. Atëherë s'e mban ti më mirë. E mbani njëri tjetrin. Jo, jo, kjo e ka mbajt. Kjo po ti ku e di ti? Unë kam 31 vjet martesë. Edhe Lediona. Po lër për Rifatin tënd, ti çfarë duhet me ta? Kam patur vujtje, unë thash. Vujtje Rifatin. Vujtje kam patur si qeni që është brenda. Po ty të ka trajtuar mirë? Mirë. Mirë, mirë. Mirë, çfarë duhet? Pleq. Jo, jo. 71 unë kam. 71. 71. Usnjë e kam mbajt në pamë të dorës. Po, po, ashtu mhm. është. Me lopën, me me këto, ja këtu kam lopën. Me lopën mhm. merrem ne. Gomarin, lopën, do, do presi bar për t'i ushqyer. Vetëm një lopë ka? Dy. Dy. E mbani për këto, për veten tuaj. Për nevojat tona. Po, ça të bësh? S'ke ça bësh. Ça të bësh, pa lopë këtu. Të blesh edhe qumështin. Realisht më vjen shumë keq, e para për moshën që keni, sepse duhet të keni kujdesin shëndetësor. Duhet të keni këto gjëra. Nuk kemi. Të shkojsh për një gjilpan në po. Peshkopi. Për një gjilpërë shkoni deri në Peshkopi. Për një dhëmballë, ta nxjerrish ose Sa larg është Peshkopia nga këtu? 65 km. Që rruga është po. Një rrugë. 65 km. Peshkopia. E tmerrshme. Po. Përveç se ju keni nevojën e shëndetësisë, fëmijët kanë arsimin po, edhe bëhet. Arsimi, ja. Prej këtu arsimi, ja, kemi po, nali atje. Që atje A ke menduar ti kës ndonjëherë? Ja. Ku të shkoj, kam, thuaj? Kam blejt vend në Tiranë. E ke blerë vendin në Tiranë? Fushë Krujë. Vendin e kam, 500 metra. Po që si ti? Fushë Krujë, ama s'e kam bo. Don lek Ledina. Leja e të nga leja jam pengu. Mirë, pesë fëmijë që ken ata të bëjnë edhe të kujdesen për t'ju Po mbajtur edhe ju. Kanë familjen e vet. E po mirë kanë dhe prindrit. Ato të mbajnë fëmijët e vet. Me pasaport me tremujarshën? Tremujarshën. Po mirë pra tani, të gjithë se kanë mundësinë, po për prindrit tu si t'i lësh në rrugë. Unë di vetë se. Tremujari. Unë di vetë. Ene kam qenë Tremujari, që të bëj me tremujarin? Mirë çuna. Shtu. Kështu. Ke o Qamil. Ikim? Se të pa një kafe të pishi? Jo, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. Që keni lodh, faleminderit për respektin. Keni shëndet edhe Zoti mos e sprovoftë me gjëra të këqija Ka një portokall tani. S'keni Ka një portokall mundësitë dhe kushtet. Që ashtu ne kemi vujtur. Mhm. Më trego pak për jetën që keni vuajtur, si keni... Kjezna ja të zbërë, për ka gjimnjës. Hajde, hajde. Nuk di unë. Mirë, ma thuaj në gjuhën që ti e di. Zbori македонско ти. Po nashi ne, ne të znaš po nashi. Hm. Збори ти си си разбирвата, збори. Kada zbore, kada zbore. Ка си свршена со устнија, ка си зедена, што Свршена. живот, тари имаш тегнато мока. Nema tegnato moka, s'kam vujtur me burin, me donte buri mua. Të donte burri? Po. Po ti? Me dashuri ke, e kam marrë unë. Me dashuri? Si e ke njohur? Më trego pak. Si e ke njohur? E kam njohur atje në Dastreni jam. Aha. Edhe buri nga këtu është. Edhe ai shëtis. Me atë e ke... Edhe të mori në shtëpi, a? Po. Pas keni qenë të rrezikshëm ju atëherë. Atëherë po, me të rrezikshme janë. Si, Po. si tani. Sepse thoni që atëherë nuk bënim ne. A, Bënit, bënit. Unë nuk them ashtu, unë them të drejtën. Sa mirë. Okej. O, po pse u mundove se nuk dua? A, është, ka gjë me portokalla janë ato. Nuk janë. Ë, nuse ke në shtëpi? Po, nuse ku dhe na... Si e ke si e ke marrëdhënien me nuset? Mirë, mirë, Shkoni mirë. mirë. E, u- unë e mbaj nusën, po që të mbaj. Unë jam mirë edhe nusja mirë është. Mbaje mirë sa Që të Ah. bëj ti, mi? Që të bëj nusja? Që të bëj? Nusja të bëjnë shumë mirë tuaj. është. Që të bëj? Okej, atëherë po e mbyll këtu Ha. lagje gurit të Ostrenit, i mësuam pak a shumë e, probleme E, që o, nuk kanë Lili, ka asgjë, do me thënë të prapë, drejtën edhe jetojnë në kushte mizerabël. Qamil. Me thënë, është për të ardhur keq kur s'ke A, shete po vjen shëndetësinë, për kur s'ke të shkollën, është ekstrem. Ah, ah, A, Na jepni leje që të largohemi, ne do zbresim bashkë poshtë. Të pishim, ka një kafe muj? Faleminderit shumë, më the disa herë dhe e vlerësoj shumë. Që më Ikim preva. atëherë, hajt. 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 Mere, mere. Ta marr këtë? Apo do ta mbash? Jo. Po po e mbajte të dëgjoj unë çfarë i thua burrit. Dhe ne në tribit në... Знаеш как ти вели? Ha. Ак да дожиш овие, каде имаш спано со устнија, ондека ќе излагве ти. A, ne, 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 take, take, ne, nuk dua take. Ќе ошко путови тоа. Jo, ne, Oj, motra, ka ma bërë këtu, shef. Po. Sa larg është shkolla prej këtu? 5 km. 3 gjysë mund tjetë në këmbë. Mhm. Lagje Guri. Po infermieri çfarë dite vjen zakonisht? Infermieri kur të kemi nevojë vjen. E marrim telefon ose shkojmë e marrim me makinë se s'vin. Po pse duhet të vijë ai e ka Duhet të vi ka Obligim. ambulancë. Nëse ambulanca është e zënë, duhet të marrësh makinë tjetër ose të vim këmbë. Aq është. Jeta. Infermieri ka një Po, ditë, që flas kështu, dëgjoj, infermieri ka një ditë të caktuar që vjen, e kupton? Unë se di këtë Bën ditën e vizitat apo Ti e din këtë ditën e caktuar? Ne e kemi shërbim me infermierin, na kanë shërbyer, nuk po them që jo. Vin, shkojnë, po, disa Po herë ujë kemi? privatisht, hë, Ujë kemi? Ujë kemi, po. Në verë? Në verë tani me kufizime nga që Po ju më pas keni gënjur, ma ky thotë vërtetën, se s'po e kuptoj. Jo, uji vjen me kufizime. Po është kemi një një depozit sipër këtu. Jo, a di çfarë më bën përshtypje se ti e thua kështu sikur hajt mo. Vjen infermieri kur kemi nevojë ne shkojmë e marrim. Ti je Lediana. Po. Nuk flasim. më. Edhe të pash në emision ishe në çfarë i thon bre? Ku s'kam Në- qenë? Në Burrel ke qenë. Në Kudari. Poces, Në Kudari ke qenë këtu në proces të që kishin bërë me pak ato. Pa. Shumë mirë kanë vepruar edhe ato, mirë janë mbledhur. Ata janë bërë si fshat edhe e kanë bërë fshatin. Po, Ne mund të arrijmë në ato. Gjendje. Po mirë, se nuk i kanë gjithë mundësitë. Prandaj, ë, shiko, ato që kemi nevojë i themi, e kupton? Ne kemi punuar. Grindje s'kemi me asnjë njeri. jemi Kjo më të bën gjithë përshtypje, njëri jeni shumë mirë me njëri Njëri tjetrin. tjetrit. I thash për Pa. konferencë jemi njësh i kemi. Po. Po sa mirë të paktën të shkoni me njëri tjetrin. Po shoh që edhe është një varfëri e madhe këtu. Po dhe në varfëri këtu nga që edhe vendi është i atillë. Ujë s'kemi pas, Po a di pse është ujë s'kemi vendi? pas asnjëherë. Ujë Ha pra, fol Ujë s'kemi tamam, pas se më te asnjëherë. kam. Asnjëherë. Erdhi qeveria s'ka gjë, faleminderit shumë atij që e pruri, asaj qeveria atij që ishte në atë, Po, na pruri ujin. Jemi shumë mirë, megjithëse me kufizime, kufizime ka Tirana, jo neve. po. Është e vërtetë. E saktë. Është shumë e vërtetë. Tani, duke hequr kamerën, do pini një kafe, do futeni në shtëpi. Unë të falenderoj shumë, më tha dhe zotria. Po, Ë, ti meqenëse më ndjek e di që unë duhet të ikim në shumë. shumë. Në Big Brother ke edhe një vajzë, bravo, e ke mashallah. Faleminderit. Ke 7-8 vjeç, nuk e di sa e ke. Po, 13. Edhe tani do shkoj dhe në zonat e Po. tjera që ti, do me thënë, meqenëse erdha këte, ti pyes të gjithë, e kupton? Po këtu u kënaqa. Të veten, dalim emigrant, dalim kështu, shkollën, ka vite që s'kishim fugon. Po. Duke ardhur, duke se edhe duke ngrënë, do mbytesh me njerë. Duke ardhur, duke rregulluar gjëra. Nuk jemi fshat malor. Fshat malor jeni, po jeni dhe një çik fshat simpatizant i Partisë Socialiste? Simpatizantët, leri, leri të nuk futemi në parti, për parti ka arti? Jo. Jo, s'ka, a di pse s'ka marrë? Ti ka për të krijuar një emision A di pse të ngacmoj? A di pse të ngacmoj? Po. Se e thua këto probleme se unë kur shkoj në zonat e tjera po. thotë, nuk kam këtë, nuk kam këtë dhe jo. s'ju vjen turp nuk më kemi, kemi me, me kufizim, po po të hash, po të hash shpejt, jo po mbytesh e justifikon edhe kur e jo, thua problemin, e kupton? Sepse dëgjo këtu, nuk është çdo gjë vetëm me sha. Jo me sha, jo, të themi të vërtetën. Të themi. Të vërtetën do themi, e kupton? Të vërtetën. Tani, ujë të them vjeçare kjo mund të jetë mund të jetë 3-4 vjeçare, 3-400 vjeçare që s'kemi pas ujë. Erdhi një qeveri që erdhi, s'ka gjë se kush qeveri ishte. Sa intereson. Kemi ujin. Pa. E kanë bërë shumë lart, me investim të madh, po ujë kemi me kufizim është. Me kufizim në kuptimin me orar. Me orar. Po, e po, kuptoj, e kuptoj. Kemi. Takohemi tani për njëri me tjetrin. Shëndet, gjithë të mirat. Uroj vajza. Faleminderit. Po ti pse mundohesh? No, merri këto. Po mi jep, do më jap. Portokalle dhe mollë dhe meqenëse nuk piva kafen, faleminderit shumë, mos u mundo. Ëm, e rëndësishme është që njerëzit janë të mirë edhe unë kënaqem kur i takoj këta njerëz Shiko që të që e thonë gjën si që të është. thuash të varfër, iku ajo tani lëviz pak edhe uji duhet lëvizur. Lëviz, më dëgjoj, e di çfarë vë re unë, atje ku nuk ka investime, që nuk ka vëmendje, Po, ka mbetur në varfëri edhe Mirë tani ja. në kushte të këqija, e kupton? Kushte ne jemi fshat malor. Po, shumë malor. Blegtori të thuash edhe prapë se prapë nuk ka atë blegtori se Pse? nuk ja vlen, e kupton? Pse? Nuk ja vlen. Po nuk ja vlen se nuk nuk mund të rish, duhet të rish këtu, çfarë do nxjerrësh? Unë për vete jam emigrant, dal jashtë, e kupton? Shkon punon ku? Ja, punoj këtu në Greqi jam. Më shumë për letrat po shkoj se tani drejt moshës jam, e ke parasysh. Për letrat inshallah me shtetin grek kanë bërë një marrëveshje këto që marrim një pension, po s'patën bërë asgjë çfarë do vrasim Po vetë. ça, jo, ti ja për ta them unë. Po, po. Ti punon në këto punësim sezonal. Jo, jo, punësim me letra. Me jam me... Paguan. Po, po, Po po pagove normal që merr, se ke kontributa. Po. Patjetër që po. Tani jeta kështu është. Ah, Infermiera kemi 3-4 atje, si në ja? qoftë se kemi ndonjë Mirë, nevojë. si je ti? Mirë. Ë, Në qoftë se kemi ndonjë nevojë, o marrim telefon ose vinë, kanë ardhur, kanë ambulancë, kanë. Është bërë asfalti që aty e tutje është asfalt, me që erdhët ju, a këte erdhët? ku e kisha asfaltin më? Nga Ostreni deri A, aty. Ostreni, tha se te këte. Po, Jo, jo, që Jo, aty jo, e ande tutje rruga këte- ishte shumë e Po mirë. pra tani bile kanë mbaru këtë sezon tani. Po këte nga del këte? Këte del në Maqedoni. Del në Ostren të vogël, uh tutje është një fshat tjetër që Trebisht edhe është lidhur, është kufiri me Maqedoninë. Cili kufi, si quhet ai vendi? Zhepishti quhet. Në Zhepishti. Zhepishti. Okej. Ajo është Dibra e Madhe atje që e shef, ti që ishe në Ajo proces. është Dibra e Madhe. Dibra e Madhe bile që atje do ishte më mirë. E, po, ti da- ke qenë proces kështu, Po që majtas. këtu dal do tu në atje? Jo, nuk del, nëpërmjet kufirit, po, atje. Po, nëpërmjet kufirit, Po, dal? po, është rrugë e keqe më mbotërore. është A, më rruga- mirë i bie ande nga Tani, Bllati. Në qoftë se do me dal me pa E si e kam mësuar Dibrën e kështu. Bllati është aty. Në qoftë se në qoftë se do me dal këtej, Po, vetëm që me makinën do keni pak kujdes. Jo, jo, nuk do dal ande sepse me Më të mirë dili këtej më më kollaj. kam për të shkuar këtu, ç'a quhet ky Në fshati? Zabor që aty ku kanë Dhe më, po më presin në Ostrenin e madh se kam për të bërë një reportazh të bukur aty. të bësh ajo është qendra jonë. Ajo komuna është jonë, qendra, po. Nuk është kryer akoma. Ky është kryeqyteti i Gollobordës. Apo do më përcjellësh deri poshtë. Faleminderit, jo, Faleminderit Jo, shumë. Mund të të përcjell apo mos. Shumë faleminderit. Jo, mos u e vri mendjen se aty e kemi ikëm. Shëndet. Mba për emisionin. Urime. Faleminderit Filluar shumë. Aty ku duhet emisioni. As me parti, as Jo, jo, fare, s'më intereson partia. Më interesoni vetëm ju, njerëzit që i thoni gjëra si janë. Shëndet gjithë mirat. Partit me thënë të drejtën më kërkojnë, Dëshirën e vet. jo, jo, më kërkojnë që të jem pjesë e tyre, po nëse unë do jem pjesë e blus apo të kuqes, e di që ë, nuk do jem ë, e dashur për ju siç jam. Se s'do më keni më xhan, sepse po u futa aty do kesh cikluhatje. E kupton? Dhe unë kam zgjedhur që të jem gju në gjunjë me popullin.